Sienga shumë mirë. Sa të ma pushoj ajo gjë, që sa po piva. Nga komentova atë që dëgjuam. Hajde, Ros. Nuk u çudit ju. Jo, sepse duhet me nejtë ngrohtë, se s'mund me nejtë sot. Nuk u çudit. A do një batanie, Lel? Shkoj e rrje zhuta e ngrohtë. Nuk u çudit? Jo. Për punën e i shpifur? Jo. Po e presun atë. Që të më thotë Hedi më i shpifur, po e pres. Më i shpifur. E pres pa tjetër. Më i shpifur. Se të pakten po të regon që po godet ajo, së unë s'po godet, së unë po përpiqem me leqit një situatë. Kurse goditje, i shpifur, me po ofendime, bravo. Shumë bukur. Ka me të me thonë, po do t'i dali aty e. Si do sillet kur ta dëgjoj, sytim? Do t'i dali kush opinioni jotë? Në prajmë, sa i shpifur është kjo që do me përfitu. Debatove ti me ta? Po, dhe supozohet që unë t'a pysë pas tajnë. Falem, unë t'a di pëse jam i shpifur, apo pëse po demontoj ty? Dhe api përgjigjën, ku të shkoj? Pëse jam i shpifur? Le t'a thot pas taj që po faktorizohesh. Më i shpifur i falso, këdo që ajo mundohet t'i mbaj afer? Je ti këton njësoj. Që ajo do t'i mbaj afer dhe ndërkohë këta persona i komentojnë lojën dhe asaj nuk i pëlqen t'a t'gjoj të vërtetën, që e din ajo të vërtetën, se e kupton që edhe ne po e kuptojmë të vërtetën, të ofendon. I thash ti gocave, i thash par ti gocave i këtu shpinën sa he që kanë dash me të thonë diçka. Po. Sepse ti i thash nuk e përbalon t'i debatin. Unë dhe i kam këtu, unë kam nejtë gjithmonë. Jo, nuk e nejtë, i thash. Nuk kënë dojnë, se për konkret ishme mu kënë ikë në banjo për shemë, që se a fjallë. Po. Por i thashtë, tja di kurrin, kur ty nuk të cënonë, momenti që fillonë edhe ti ndihesh ngusht i ikën, për to i thu dhe ikën. Ja një fakt që më qënë tek loja jote. E dyta, kretë mardhonja me Eglën, pëso kujtove sot ti mi thonë Eglës ti që pëfut hundët, tja ke leju asaj 2 muj, këtë më abet. Që se ke thonë më përpara, se ti po doje e kështë ndalu, klote më si futë, unë dhe të ndu shumë, po më si futë. Po doje e kështë ndalu, se nuk është se ta ka bo nona, Eglën, se ke motër. Jo, për në prajme nëzori që thëtë, kam thënë hecë vazhdo me atë timen. Kam i njëru, tha... Me elegant. Me elegant. Kuptan ti, njëri me elegant. Dhe unë i thash Eglë sot, Egla, du i thash me dit një gjepre te, je pjesë apo je e përdorur? Tha mu, jam e shpërdoruar. Okej. A je sigur i thash që si e pjesë? Po doli që je pjesë, disi shkoni i thash të dyja kovë, pusi. A je sigur se njëzit shovin dhe të gjënë? Nuk jam. A je sigur tre herë? Nuk jam. Po mi mo e Egle i thash ti... A e beson ti? Jo. Se po dhe ta pohoj nuk e pret? Jo, e pres. E pres me thonë sepse... E pres sepse një natyrë si Egle dhe të qita dhe sfaqa dhe thot po, kem qenj pjesta, dhe thot po, ajo trahtoj kauzen dhe shnet, e qita dhe atë, e merë me vete. Kurse Egle thot nuk jam, nuk e pranon. Po mi mo Egle i thash, si ka mundësi, thash që këtu e gjithë shpia fliste, e gjithë shpia dyshonte, në prajmeve në vini dyshime, gjonë në tjera, si ka mundësi ti, së më dhe e kam thonë këtu, si ka mundësi ti ke zjedh me besu një gjithë që të ti, që të të ishë kishëm ke pas interesin. Pra të janë thonë, nga një ishë dhejtë e zjeta, ke zjedh pikrish me besu 18-ën. Pse si ke marrë gjithë, së po thëmë ti kishë besu gjitha, po ti kishë marrë, ti kishë analizu, se i gotë së rritur, i thashun ti si, vike pa pritur tre atë parë, dhe ua, ma futi mu kjo. Ati i bime që i më budala që... Po ato konkrete që po fletë për raportin e Egla Hedi, ke fjallën për këto tani pikën e fundit lojës? Për 2 muaj e gjysë. Ka bërë rezime për gjithshme. Tha mu pse, pret, a qa do tha? Do të më nëzire shkeshta duke thënë që unë jam budala që? Jo, nuk ka nevoj të thush. Se këshu për del. Shmo se thuj hiq. Se ti oje budala që, oje pjesë. Oje di shumë mirë këtë gjo. Ose t'ka interesu e ke dit dhe s'ke folit t'ka interesu. Se një arsye ka kjo, atë e budalaqe, kanë morë për budalaqe. Që unë se besej farë. Se duhet dhe me pas kujdes, se mos viktimizon asë një këtu.